Ardan Simoni është caktuar avokati kryesisht për Sali Berishën nga gjykata. Shkërcim Berisha, i biri i ish-kryeministit, ka reaguar në lidhje me caktimin e këtij avokati duke shpërndarë një status të tij përpara disa ditësh. Në status, avokati shprej se Bisha është plakur, Bisha është lodhur, Bisha s'mundet më. Shumë prej atyre që dikur Bisha mbante mikuriz, pas kurizit kanë filluar t'u çukasin. Ku gaboi Bisha? Shkëllëzem Berisha ironizon me avokatin, duke thënë se më mirë të kishin caktuar aty taulan balën. Vet avokati Ardan Simoni e ka fshirë këtë status nga faqja e ti në Facebook. Ndërsa, si shteksova, Shkëllëzem Berisha deklaron kështë avokati që gjykatësia që shkeli kushtetutën ka caktuar për të mbrojtur Sali Berishën. Do t'i kisha sugjeruar më mirë taulan balën se një edhe dosjen.